Shokon me deklaratën e tij kryeministri pakistanez. Fajin e kanë gratë, për dhunimet po ndodhin se ato zhvishen, meshkujt nuk janë robot. Kryeministri pakistanez, Imran Khan, ka nxitur mjaft debat në publik pasi edhe njëherë ka fajsuar gratë dhe mënyrën se si ato vishen si shkaku kryesor i përdhunimeve në vend. Nëse një grua ka veshur shumë pak rroba, kjo do të ketë një ndikim tek burrat, përveç se nëse ata janë robot. Pikërisht. Prandaj, po ndodhin edhe përdhunimet, pasi ato po zhvishen dhe fajin e kanë vetë ato. Ky është imperializëm kulturor. Çfarëdo që është e pranueshme në kulturën tonë, duhet të jetë e pranueshme kudo tjetër, ka thënë ai. Këto komente të kryeministrit nuk janë pritur as pak mirë dhe kanë shkaktuar një zemërim masiv në mediat sociale. Udhëheqësi dhe gazetarët të opozitës shprehën veri kundër ideologjisë së tij. Imran Khan i uren gratë, shkruan Anay Khan, një nga përdoruesit e internetit në videon e intervistës. Remo Mer, një këshilltar ligjor në Komisionin Ndërkombëtar të Juristëve, shprehu zhgënjimin pasi Khan përsëriti qëndrimin duke fajsuar viktimat në rastet e dhunës seksuale. Zhgënjyese dhe sinqerisht e smur të shikosh kryeministrin Imran Khan duke përsëritur qëndrimin e tij dhe duke fajsuar viktimën në lidhje me arsyet e dhunës seksuale në Pakistan. Burrat nuk janë robot, thot ai. Nëse e shohim gratë me pak rroba, ata do të tundohen dhe disa do të përdorin për dhunimin, ka thënë ai. Kjo deklaratë e kryeministrit ka mbledhur qindra njerëz të cilët kërkojnë që Khan të kërkojë falje familjeve për këto fjalë të pamenduara që ka thënë.